Me një ditë vonesë, Bordi ngritur për vendosjen e çmimit të karburantit ka njoftuar për rritjen e çmimit të naftës në pompa. Në njoftimin zyrtar thuhet se Bordi u mblodh ditën e djeshme, megjithatë njoftimi u bë një ditë me vonesë. Ndryshe është vepruar në dy mbledhjet e mëparshme kur çmimet e fiksuara janë njoftuar ditën e mbledhjes. Në ndryshim me më parë, megjithatë këtë herë Bordi vendosi të rrisë çmimin e naftës në pompa. Kështu nafta do të tregtohet me 221 lek litri nga 203 lek litri që ishte më herët. Benzina me 211 lek litri, çmimi i njëjtë me ato të vendosur më herët, po nga Bordi. Çmimi nuk ndryshoi as për gazin që do të shitet me 93 lek për litër. Ndërkohë njoftohet se Bordi do të mblidhet sërish ditën e nesërme.